Këto janë mbetjet arkeologjike që kanë dalë në dritë nga gërmimet që janë kryer për më shumë se një muaj për llogaritë të punëve publike. Arkeologët mendojnë se ato i përkasin shekujve 4-5 të erës sonë. Arkeologët gjithmonë kishin shpallur që edhe jashtë hapësirës së mozaikut të Tiranës, zona përreth kishte potencial arkeologjik. Mirpo implementimi i një projekti që do të çonte në rihabilitimin e zonës, edhe pikërisht hapja e kësaj grope ku do të vendosej një depo uji, nxori në pas shtresat e para arkeologjike. Pas këtyre gjetjeve, projekti që parashikonte një shatërvan dhe hapësirë pushimi është ndërprerë, ndërsa arkeologu Nerit Anceka për këtë rast ka këtë rekomandim. Duhet që të bëhet gërmimi i gjithë monumentit, nuk është gërmuar i gjithë monumenti. Caktojnë fondet dhe ka një projekt i paraqitur nga profesor Skënder Muçaj në Bashkinë e Tiranës për këtë vit, të mbarojë gërmimi, pastaj të bëhet rregullimi i infrastrukturës. Euronews Albania mëson se gërmimet do të vazhdojnë deri në fund të javës dhe do të jetë këshilli i arkeologjisë ai që do të marrë vendimin nëse kërkimet duhet të zgjerohen, por sipas tyre, në secilin rast projekti do të përshtatet dhe gjetjeve të reja arkeologjike, që janë vazhdimi rënojave që tashmë ruhen në mozaikun e Tiranës e që faktojnë ekzistencën e një qendre të rëndësishme të banuar gjatë antikitetit.